Jemi duke u shoqëruar dhe më tutje me programin tonë të mëngjesit për ditën mbarë, ku është që t'jemi tani me mjeku në studio. Ju kemi informuar edhe më herët në fillim të emisionit se sot me ne në emision është doktor Naim Shabani, cili është obstetër, ginekolog dhe patolog në të njëjtën kohë. E me të do të flasim rreth edukatës ginekologjike në përgjithësi, pra si kur duhet të edukohemi, çfarë duhet të dinë të rinjt, femrat, djemt, po ashtu. Kjo ka shumë rëndësi për një shëndet të mirë, të mëtejshëm në aspektin ginekologjik, por edhe në përgjithësi për organizmin tonë. Dua të them para se të fillojmë bisedën se edhe sot emisioni është i drejtë për drejtë. Gjithë shikuesit kanë mundësi që të marrin pjesë edhe përmes pyetjeve, përmes telefonatave tuaja, ku pas pak natyrisht që do t'i kemi edhe numrat e telefonave në ekran dhe përmes atyre edhe mund të na kontaktoni. Doktor, mirëmëngjes dhe mirë se vjen në emisionin tonë. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Ju përshëndes shikues të televizionit 21. Faleminderit edhe nga ana juaj. Pra thamë se të flasim në përgjithësi për edukatën ginekologjike. Edukata ginekologjike përfshin një temë bukur të zgjerë, por do të përpiqemi që të diskutojmë për gjërat të cilat janë më të rëndësishme për opinionin, për popullatën tonë në përgjithësi. Çka kuptojmë fillimisht me edukatë ginekologjike? Çka përfshihet në këtë edukatë? Edukata shëndetësore e një popullate në përgjithësi, sidomos edukata në sferën ginekologjike në veçanti, ka një rëndësitet të madhe, për shkak se sa më lart që të jetë vedia e popullatës, vedia shëndetësore, aq më lart do të jetë preventiva e smundjeve të ndryshme sa të paraqiten në këtë rast në lëmin e ginekologjisë, e pashtu edhe më i lartë do të jetë zbulimi i hershëm i smundjeve të ndryshme prej atyre inflamatore, ngjitse, benigne apo dhe smundjeve malinje dhe ne dimë në mjekësinë në përgjithësi se zbulimi i hershëm i smundjeve do të thotë shërim plotësh. Ashtu pra. Kjo edukat në fakt duhet të jetë edhe në për shkolla duke filluar nga moshat e hershme. Te ne e dimë se nuk qëndrojmë edhe aq mirë në këtë aspekt. Por nga kush duhet të këshillohen të rinjt, të marrin informacione, sa po punoni ju si personel shëndetësor, si ginekolog në këtë aspekt? Po gjithë si vedisimi i popullatës në aspektin shëndetësor dhe në atë ginekologjik, për posë rëndësisë të madhe që ka kërkon edhe një angazhim të gjithashtëm të gjitha strukturave, duke përfshirë institucionet shëndetësore, qoftë ato publike apo private, institucionet politikë marse, si që është Ministria Shëndetësisë dhe nivellet tjera, por gjithashtu duhet të organizohen edhe kampanjat të ndryshme në për shkollat tona, duke filluar nga shkolla fillore dhe shkolla mesme, atë dhe tëtë në fazën e fillimit të pubertetit, kur është shumë rëndësi që femrat tona të informohen për problemet e ndryshme ginekologjike. Natyrisht, ne tani jetojmë në kohën e medjave, të internetit, dhe të marrës të shpejtë informacioneve dhe mendoj se edhe një si mjek, unë personalisht jam mjaft aktiv në përhapjen e informatave të ndryshme në për këto media, duke përfshirë edhe pjesëmarrjen në emisionet të ndryshme, si që është emisioni juaj, i cili ka një rëndësi të madhe për ngritjen e vedijes shëndetësore. Aspekti edukimit ginekologjik, këtu jenë të përfshirë personat të ndryshëm, dhe të të mjeku ginekolog, i cili mund të themlirisht se është të temi partneri i parë të kë femrat e reja cilat balafaqohen me probleme ginekologjike. Djetë se është shumë e rëndësi që një femër që nga mosha 20 vjeçare e tutje dhe të duhej që regullisht spako njerë në vit të bëj një kontrol ginekologjike. E dim të gjithë se kontrola ginekologjike dhe kontrola të kë stomatologa, mjeku i dhëmbëve, janë kontrola cilat për cilën me ndjenja të përzira, me një lej angthit të femrës, për shak se kemi të bëjmë një sferë intime, ku pacientja mjekut caj ginekolog dhe tja besoj disa të dhona intime cilat ndoshta nuk dhe të atragon të personave tjirë. Është shumë e rëndësi që femra të ndjehet mirë të mjeku ginekolog dhe është në vendimin e saj që të vendose a do të zgjedh për mjek një ginekolog femër apo mashkull.
kjo ka rëndësi për shkak se aty ajo duhet të ndjehet mirë, të ndjehet e lirë, ndërsa rëndësia tjetër të jetë e madhe e mjeku gjinekolog është që të jetë kompetent, të jetë i afërt me pacientin dhe të ketë një njohuri të mjaftueshme në problemet cilat do të ballafaqohet. Po, mbetim në tutje tek femrat e reja. Ju e thatë që nga mosha 20 vjeçare në fakt duhet që të ketë edhe vizita gjinekologjike, por në fakt edukimi i saj shëndetësor në aspektin gjinekologjik duhet të jetë edhe më i hershëm, qysh në moshën e pubertetit. Çfarë informacione duhet të marrin femrat tona, vajzat tona? Gjithsesi në kohën e pubertetit unë cekam edhe më herët do të duhet të fillonte edukimi, mund të them lirisht së pari në rrethin e ngushtë familjar, do të thotë prindrit, posaçërisht kur kemi të bëjmë me femra, nëna është si partnere më afërt me vajzën e saj, do të duhet të fillonte bisedën dhe të jap informatat e para për problemet gjinekologjike, duke përfshirë për shembull të shqetësohet, të përcillet dhe së fundi edhe të pyetet vajza se a ka ardhur menstruacioni i fundit ose menarha, që është shumë e rëndësishme që të vinë në kohë të duhur, të diku në moshën 12 deri në 14 vjeçare. Nëse kjo menstruacioni i parë nuk ka ardhur në moshën 16 vjeçare, atëherë kjo është momenti i fundit që të kërkohet vizita tek një ginekolog. Pastaj kemi të bëjmë me një tematikë tjetër e cila e përcjell femrën tërë gjatë tërë jetës së saj, kjo është shtatzania dhe mbrojtja nga shtatzania, do thotë janë tema të cilat e prekupojnë femrën në çdo kohë dhe femrat cilat futen në pubertet është një periud kur nëse vendoset të shkohet të gjinekologu, vizitën e parë është momenti kur ajo ndjehet për herë të parë se po hynë në një botë të rriturve ku frigohet se qka do të ndodhë nga kontrole e tjera e tjera, por më rëndësishme është që në këtë fazë femrat të informohet për ardhën e menstruacionit të parë, për informatat bazike që në fillim menstruacionit mund të jetë i sregull, që mund të ketë dhimbje cilat dhe i diku mund të lehtësohen me varna të ndryshme e tjera tjera, por shumë e rëndësishme është që të informohet edhe për rrezikun nga shtatzania pa dëshiruar, gjithsesi mbrojtja nga kjo shtatzani, e sidomos nuk ekziston edhe cika profesisht moshën 20 vjeçare, por nuk ekziston një limit i poshtëm se në cilën moshë duhet femra për herë të parë të shkojë te gjinekologu, por mendoj se momenti i parë është njohja me një partner ose me një djalë, do thotë atëherë nëse mami apo baba i saj merr informata se vajza e saj është njoftuar me dikën, atëherë është momenti i parë që t'i japin informata shtesë dhe të bëhet një vizitë tek gjinekologu. Ndërsa në aspektin e patologjisë dhe në çdo moment kur femra ka ndonjë problem duhet të shkojë te gjinekologu. Unë mendoj se kur jemi tek momenti se cilat femrat duhet të vizitohen tek gjinekologu, do të theksohet edhe një gjë. Më ndodh shpesh kur unë në rrethe të ndryshme qoftë këtu apo në Gjermani njoftohem me njerëz të profesionistë të ndryshme qofshin mashkuj apo femra, dhe sidhet më pyesin dhe insistojnë se çfarë profesioni kam dhe i tregoj se jam mjek, atëherë pyesin çfarë drejtimi gjinekolog, më ka ndodhur shpesh kur në mënyrë ironike më kanë përgjigjur unë nuk kam nevojë për ju sepse sepse gruaja ime ka krye lindjet ose vetë pacienti ose vetë personi femër thotë po unë tash jam i kam krye gjitha lindjet, nuk kam nevojë për gjinekolog, dhe thotë është gabim i madh për shkak se pikërisht prej moshës diku 40 vjeçare kur fillojnë problemet me menopauzë, me klimaks, atëherë fillojnë të paraqiten edhe patologjitë kryesore tek femrat dhe gjithsesi vizita gjinekologjike nuk nënkupton vetëm kontrollimet e shtatzanisë, siç është lëmia obstetrikës, por nënkupton edhe diagnostifikimin e smundjeve të ndryshme, parandalimin e tyre etj. E të parandalimi sigurisht mund të kryesemi më te. Fillimisht ne kemi një telefonues që është duke na pritë, ta inkuadrojmë atë dhe radhazit do të diskutojmë edhe për të tjera çështje. Alo, mirë mëngjesi. Alo, nëse po dëgjojme? Apo duket regjia ma konfirmoni, lutem nëse e kemi telefonuesi në linjë? Të provojme edhe një herë atëherë? Alo? Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi edhe për juve. Mirë mëngjesi. Keni pytje për mjekun, sigurisht? Po, po dëgjojme atëherë.
Kom lindë që 4 muaj. Edhe pas lindjes kom pas gjakder, vjen 2 muaj ditë. Pak zëmë shumë në studio mundësisht, sepse dëgjojmë pak dobet. Pas lindjes. Tha se ka lindë po që 4 muaj, qëfar pas lindjes? Kom pas gjakder, vjen 2 muaj ditë, pa ndër pe. Ta na kom pas pauz 2 javë, mas 2 javë kom pas prapë menstruacione, kom pas 10 ditë. Ta shi kam prapë atë. Pyetja ju është zoj? Qëfar ju intereson? Është kjo normale apo qëfar? Po do me dy që është normale, a ko probleme? E dë gjuat? Po, sigurisht intereson se është normale që të këtë regullim të ciklit. Shikusja, nësa kuptova, ka pasur një lindje dhe 4 muaj mbas lindjes, ka pasur gjakderdhje. Tash është kjo menstruacion i rregullt apo ka qenë në gjakderdhje në mes të ciklit, nuk e kuptova saksisht, mirë po, çdo çrregullim i ciklit menstrual, qoftë ajo në formë të gjakderdhjeve të theksuara, të shtuara, siç është hipermenorea, apo edhe gjakderdhjeve në mes të ciklit, gjithsesi se kërkon një vizitë të ginekologut dhe një skjerim se a mos bëhet fjalë për ndonjë patologji. Në këtë rast, unë ju sugjeroj shikuesës tonë që të vizitohet të ginekologu për kac dhe të shqyqohet se mos është në pyetje ndonjë rregullim hormonal apo paracitja ndonjë ciste të vezores e cila shpesh shkakton gjakderdhje në mes të ciklit. Mirë, nëse e kemi edhe dikën në linjë apo mund të vazhdojmë bisedën, provojmë, alo? Alo? Alo, mirë mëngjesi. Po, kam një pyetje për çiftin ginekologët, për problemet e pashë nuk mirë, nëse për femrën mirë pa shokën. Si për shumë hobi e impotentës, e e kolimi i hershëm, e këto nuk në jatë me shërin e mjekët, për problemet e femrën janë të gjithë të zëshme, sigurisht kanë lekon e fitur lekon atë pa shokën, dhe në nëshë nuk mirë në fortë. Pak problem nuk e kuptuam vetë. Nuk kisha problem në kuptimin e pyetjes. Më duket diçka vena për doli. Nuk. Kërkojmë falje shikues nëse mund ta telefonojmë edhe një herë sepse ikin nga linja, por nuk e kuptuam pyetja që ishte. Nëse e kemi një tjetër telefonues? Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dua ta pyes mjekun një pyetje. Po. Unë kam pas operacion para 3 javëve, e kam hek mitrën edhe vezorët. Po. Edhe tash du me ditë sa ko nuk muj me bo punë i qkur gjo, qysh muj me... Cila është mosha juaj? Por në? Mosha juaj, sa vjetë i ke? 51 vjeqare, ja. 51? Po, të 3 javë kam e këmitrën edhe vezorët. Po, dhe tash nuk ndjehesh mirë, thani kështu, apo? Kom pak, pak dhimbje, po më thajnë që mos me punu, mos bashi, unë jam shku me levishme, sëm po rrime një vendë dhe po du me ditë qka me bo. A është hequr zoj mitra me onë të prerjes, apo me laparoskopi? Jo, jo, me prerje, me prerje. A mund të përgjigjem? Po? Mund për... Po. Falenderit. Heqja mitres dhe vezoreve për moshën e juaj sigurisht është bërë në mënyrë adekvate për patologjinë cilën ju nuk na sqaruat se për çka është hequr mitra, por gjithsesi pas një histerektomie të tillë me hapje të abdomenit, do të keni kujdes që të mos ngritni pesh disa javë apo muaj, sepse mund të vijë deri tek dëmtimi i murit të abdomenit dhe ose ndonjë komplikim i brendshëm i shoqëruar me ndonjë gjakderdhje. Por si do që tjetë, unë shpesoj se edhe ginekologu juaj, ekipi juaj, qëli ka kryer intervrimi, ju ka dhënë këshillat dhe i kësha preferuar që të përmbani këty në këshillave, për ndryshe në shumë raste heqja mitrës dhe vezore mund të bëhet edhe me anë të laparoskopis kur nuk ka nevojë fare të hapet abdomeni dhe atëherë gjithsesi se periudha e rekonvalescencës shërimit është pak më e shkurt, por natyrisht kjo metodë është metodë më e shtrejtë në aspektin e shpenzive materiale dhe është një metodë që la kërkon në një logistikë dhe një ekip të trajnuar mjekësor. Nërsa kjo lodhja që flet zonja është sigurisht normale për kohën? Gjithsesi, koha e shërimit ose rekonvalescencës pas operimit është shoqëruar me rënje të imunitetit, me lodhje. Tash ne nuk i kemi të dhënat laboratorike se si është pasqyra e gjakut, do thotë
a ka pacienta anemi filestare cila shpesh ndodhë gjatë këti intervenimi, vjen dhe të humbja një sasie 200-300 ml gjak që është normale gjatë intervenimit dhe naturisht kjo kërkon kohë, por në sigurisht me kohë do të regulloj gjithë gjatë. Po, a e kemi edhe një telefonues në linjë? Alo, mirë mëngjesi. Alo, mirë mëngjesi. Do shta me avon një pytje doktorit. Po. Unë e më bon operacion 3 herë. Në dy lindje edhe një shtupi sisrave. Ta është ti mu kanë përmu sisrat apet. Një në vizore kam të hek, kur më bon të të nërë operacion. Ta është përmësojnë si duhet me hek edhe në anin e këtë. Më busha e me 30 djetarë, anë shte dëmshme për 30 djetarë me hek edhe anin? Nga cistat? Po. Edhe më thamë me me shtatë zonë, me të shtatë zonë e abërtuva, para 3 muje. A ju ka preferu që të mbetin i shtatë zonë, zërë? Po, ashtu të thëtë. Do të aborti ka qenë spontan, jo me dëshirë në juaj? Jo, jo, në abortin e ku më bështu që që apisistra, va nuk e divi që në 7 javë ku më bështu, që 3 muje ku më abërtu, sistra të kam hale, tash tjerat, njënë në nëni ku më posë, nëni në djasi ku më posë, ku ju më bërë për që tjënë të atë, tash ti nëni në shmajtë më kanë për mund vizora për. Okej, falenderit. Falenderit. Tek zonja, do të të kemi të bëjmë me një pacientë ku është larguar një vizore, për shak të cistave në vizore, kurse tash ajo thekson se prap ka cista në vezore në tjetë dhe jeshtë preferuar heqja e mitrës, ose anit, si thot aja. Heqja e mitrës, sigurisht, është preferuar për shkacit të ndryshme, nuk besej se është preferuar për shak të cistës e vezores, por është preferuar për shak të ndë një patologjie tjetër, si që mund t'jem për shembol miomet, ose mishi e egrë, si që të popullin në mitrë, apo gjakdereve të ndryshme, për cilave sigurisht buon pacientja. Por unë duhet të ndërlidhëm diqka tjetër këto, dhe të të në këtë moshë 31 vjeqare, nëse jo është preferuar heqja e mitës dhe është pa tjetër e domosdoshme, nëse të jo ka përfunduar planifikimi familjar, atëherë nuk paraqet kur farë problemi heqja e mitës, por duhet gjithsesi të ruhet vezorja e cila prodhon hormone dhe ju mundëson që të mos kaloni para kohë në klimaks. Por një gjë duhet theksoj këto, se kam shpesh raste në praktikën e përgjithshme këtu në Kosovë, kur mjekë të ndryshumë me keqarë dhe kolegë ju preferojnë pacientëve që përshka këtë qëllëdhimbjëve gjatë menstruacione apo gjatë derdhjeve që të mbetën 7 zonë, sepse do të kalojnë problemet, naturisht të probleme kalojnë nën mujë, mi për në basë nën mujëve... Rikëthejnë. Pas nën mujëve kemi një rezultat, kemi një fmi, që në duhet dikush me rritë, dikush duhet me shkollua, duhet me shpenzime, dhe të thëtë, po du me thonë me këtë, shtatzania nuk është metodë terapeutike për problemet ginekologike. Sigurisht. Ka shumë telefonuës, por me gjitha të në duhet të këthemi dhe të bashkëbisedojmë dhe për qështje për edukatën ginekologike. Përmende, këshilla që duhet marrë, sidomos vajzat, por naturisht edhe djemët, edhe gjinia mashkullore duhet të jenë të informuar për problemet të ndryshme. Në moshat të hershme, cilat janë shqetësimet kryesore që paraqiten, apo smundjet nëse mund të themi tek të rinjt? Po, për pas problemeve që mund të kenë të rinjt, po fokusohem këtu tek femrat dhe të vajzat, që mund të shoqërohen me cikël dhe vitin e parë ose deri vitin e dytë, me cikël jo të rregullt, me dhimbje gjatë menstruacioneve, të femrat cilat fillojnë relativisht herët me aktivitet seksual, dhe të të një problem të eqë qëtësus është edhe e cekonë me herët shtazania pa dëshiruar, por problemet qëtër është edhe rëziku nga smundit e ndryshme infektive, të ashtu quajtura të transmituara me rrugë seksuale, si qenë për shembull HIV-AIDS, që është problem të jetit i rëndësishëm dhe i rëndë, pastaj edhe të infekcionet tjera më të lejta, si qenë infekcionet me herpes virus, me infekcionet me human papilloma virus, me paracitjen e kondylome e tjera dhe dim se
tipet e high risk të kësaj të këtij virusi, HPV virusit, janë edhe fajtorët kryesor, shkaktarët kryesor të kancerit të qafës së mitrës, prandaj është shumë e rëndësishme që në të gjitha nivellet, duke filluar nga familja, në shkolla, fatkesisht nuk jemi informuar se pas një jetë aktivitetit tim të gjatë në Gjermani, se këtu në Kosovë, si qëndron puna në shkolla tona, a kemi futit në një lëndë që ka për qëllim edukimin shëndetësor të popullatës, po gjithsesi kjo mund të organizohet me fushata të ndryshme, me nëpër kampe verore, nëpër ftimin e mjekëve të ndryshëm, musafirë nëpër shkolla të mesme, që unë besoj se edhe në baza vullnetare ka mjekë të cilët do ta bënin këtë informim. Po, donë që vizitat të tila ka, do të thotë në vendin tonë, ka organizimet të ndryshme, sidomos për HIV-cin, bukur shumë ka informacione, se më të mos flasim e për data, kur është një dhjetori, edhe të disa sëmundjeve, po, aktivitetet të ndryshme të cilat mbahen. Ju përmendët Gjermaninë, në fakt në Gjermani ekzistojnë dhe disa regullat të tjera kur pacientët në këtë rast janë të obliguar edhe atër kur nuk janë pacient, do tëtë, vetëm si qytetarët ati vendi që të bëjnë vizita rutin tek gjinekologu, qysh në moshat të hershme, e më pas edhe në kone menopauzës dhe në fazat të tjera. Po në Gjermani, si pas statistikave të vetë gjinekologët cilët kryesisht meren me problematika ambulantore, dhe të nuk meren me operimi, për më tepër meren me kontrolimi gjinekologjike, me preventiv dhe shërim të smundjeve në fazën fillestare, dikon rreth 90% të femrave në Gjermani shkojnë të gjinekologu vetëm për të vërtetuar se janë të shëndosha, dhe të nuk kanë do një problem gjinekologjik. Dhe egzistojnë edhe screening programet, si dhe mësë ta shumë pëndërlidhëm si gjinekologë, me qenë se kjo është lëmi e gjinekologëve në Gjermani, edhe tek preventivë dhe zbulimi hershëm i smunjeve të gjire që trajtojmë në Gjermani, dhe ku janë screening programet ku femrat prej dikun prej moshës 50 vjeqare dhe në moshën 60 vjeqare ftohen në screening programet, jenë të obliguar, a kështë në thojza, me ftesa që të lajmërojmë për të bërë mamografin, që është metode screenuse, e cila zbulon shumë në fazat shumë të heshme kancerin e gjirit, por zbulon edhe stadet prekanceroze, dhe prasë të prasitit kanceri i gjirit, ndërsa është këtu duhet për posë këtyre ftesave që cekëm ose obligimit në thojza, duhet të shqyqurë edhe një aspekt tjetër, dhe të të shqyqëria gjermane, sistemi shëndetësor, është asistuar i reguluar që femra një vizit gjinekologjike rutinore në vetë imbulohet, dhe të si shpenzim në sigurime shëndetësore, duke përfshirë këtu edhe kontrolimin me ultrazor, duke përfshirë edhe marjen e citologjisë nga qafa e mitës, apo kryrjen e ato është të quajtërit pap test. Ato të kjo është obligim. Shkëtë impakti kjo është për pap testin, i cili edhe të ne kërkot bukur shumë, por nuk e di disa dhe mund të më skeni informacion se qëfar në fakt është pap test, dhe ka fri kur kërkohet pap test që të bëhet, në cilat mosha po ashtu preferohet, sa shpesh gjatë vitit duhet bërë pap test? Po, citologjia qafës e mitës, apo pap testi është një metodë e cila ka filluar të aplikohet në vitet 70-ta dhe me aplikimin e saj ka ra në mënyrë rapide, të rëndësore ka ra në incidenca apo shpeshtia praqitjes së kancerit të qafës së mitrës, sepse me këtë metodë ndryshimet në qelizë zbulohen në fazën shumë të hershme, dhe të para se të zhvillohet kanceri i qafës së mitrës, dhe zbulohen në të ashtu quajtura displazi të qafës së mitrës, kur me një intervenim të jetë të vogët, qoftë me biopsi, qoftë me heqit të epitelit si përfaqësor apo konizim, mund të shërohet plëtsisht kjo ndryshim dhe të prevenohet progresioni në kancer të qafës e mitrës, progresion i cili kërkon dikone dhe në 10 vite. Pyetja ju se kur duhet të fillohet me pap testin, nuk ka ndonjë kufi prapë moshës, por femrat që datë kanë filluar me aktivitet seksual, gjithse si dhe të duhe që të fillonin me pap test, për shkak se pëtseka dhe meret se shkaktori kryesor
i kancerit të qafës së mitrës është virusi human papilloma virus, dhe atë tipet hajri, si qenë 16-18, pastaj ka dhe tipet tjera, mirë po këtë dyja janë kryesore, dhe për pos pap testit, për të sqaruar nështë tam për laikët se qka është kjo, sepse shpesh edhe hasi pacientë cilët kër i pysa a dëshërën e të bëjë pap testin, natërish pyjtje cila bëhet gjatë kontrolë dhe ginekologike, pacientja duke mos patur informata dhe friga se ndoshta on tash do të bëjnë një ndërhyrje që shkakton dhimbje apo ndonjë që shkakton gjakderdhje, heziton të përgjigjet pozitivisht dhe duhet sqaruar se kjo është një metodë ku me anë të një brushe speciale në sipërfaqe të qafës së mitrës merren qelizat dhe kjo është metode cila kryhet brenda sekondash, do të thotë nuk shkakton dhimbje, është metodë shumë e lehtë. Dhe patologu, pastaj ose citologu, në preparatë që qënë a kemi të bëjmë me ndryshime patologike në qelizat si përfasore të epitelit të qafës së mitrës. Sepse ne edhim se në organizmin tonë qelizat, për zdo ditë që ta qelizat dhe të të jenë në një proces dinamik ku vazhdimisht lindin qelizat të reja, zëvëndësën atë të vjetër me të reja dhe në këta rast fatkesisht virusi human papilloma virus mund të ndërhyjë në ciklin qelizor dhe të shkaktoj patologji cilat më vonë mund të rezultojnë me paraqitjen e qelizave maligne dhe zhvillimin e kancerit të qafës së mitrës. Kjo është të ashtë quajtura preventiva sekundare. Atë shtret pyetja, a kemi çka do të ishte preventiva primare për kancerin e qafës së mitrës? Është do të thotë jam paraqitur sigurisht dihet edhe te ne. Tash disa vite pas lumtime të sukseshme janë zhvilluar vaksinat kundër kancerit, kundër infeksionit me human papilloma virus dhe këto preferohet që të ikin dikun prej moshës 9 deri 14 vjeçare. Më së miri do të ishte para se të fillojnë aktiviteti seksual i vajzave që të vaksinohen dhe një dikon... rregull i tillë ka ardhe në qytetin e Maqedonisë dhe në Shkup, nëse nuk gaboj. Nuk kemi informuar sigurisht. Mirë po, jo tek ne në Kosovë, jo në Shqipëri, me sa kam informacion gjithashtu, jo nuk bëhet një vaksinë e tillë ende. Është një vaksinë e cila kushton do të thotë dhe do të ishte në interes që politikat tona shëndetësore të fillonin që këtë lloj vaksinimi ta fusin në programin e tyre dhe të bëhet në mënyrë masovike sepse mbron nga jo vetëm nga këtë tipet hajeris, për egzistan edhe vaksinët e janë dy lloj vaksina, është vaksina tetrivalente, që ta mbronë edhe nga tipet e tjera të lovris të human papilloma virusit dhe bën preventimin edhe paraqitjes ndryshimeve benigne nga këta virus që janë kondilomat. Po, kemi prapë telefonues, do ta marrim një tjetër. Alo, mirë mëngjesi. Alo. Po presim pak nëse do të na flas telefonuesi që është në linjë veç. Apo të na e liroj linjën telefonike në qoftë se veç nuk dëshiron të flas. Alo, provojmë linjën tjetër. Mirëmëngjesi. Kam një pyetje të mjekut. Po, urna. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. I përshëndes mjekën në studiës. Mirëmëngjes. Çfarë pyetje keni për mjekun? Unë jam bërë operacion që e 4 mund. E kom njëkë mitrën, edhe një shtegër në ka njëkë. Po, tani, ma ka dëmtu zëpërën e ushqimit një shjegër. Qëfar të ka dëmtu një shjegër? Zorën e ushqimit, bukët. Zorën. Ku që ako zanë buka. Ok. Po. Po që taj, jëm të pësu shumë edhe për më nëllë të zoni edhe së po di shka me hangër shumë pjesë më kanë thonë me hangër ushqimin a guzaj me pita omele si gjize, gjafe, kose. Okay. Mirë zonjë, urojmë shërim shpejt natyresht keni. Da merrni edhe konsultën e mjekut sigurisht. Faleminderit për telefonatën. Ju faleminderit, përshëndet mjekin shumë. Faleminderit. Sigurisht në këtë rast bëhet fjalë për një smundje e cila është paraqitur sërish dhe është
përfshirë një organ tjetër për pas mitrës të cila është larguar dhe unë besoj se pacienti është në trajtim të kë mjeku për kac dhe është duke u trajtuar ashtu si që duhet, por sa i përket formës e ushqime, dhe të nëse gjendja ju i lejon që të merrni ushqime të ngurta, atëherë nuk ekziston kur farë ziku që të ushqeheni normalisht si çdo person tjetër. Në raste të kundërt, atëherë duhet të shkoni më tepër me ushqim të lëngshëm, me supa të ndryshme, gjithsesi lejohet edhe ushqime të ëmbla, pije të ndryshme në qoftë se nuk vuni nga sëmundja e sheqerit. Mirë, nëse e kemi edhe një tjetër telefonues, alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, ju përshëndet, si ka një pyetje mjekut. Po. Jam në moshën mbi 50 vjeçare. Edhe që 8 muaj menstruacionet nuk i kam pas. A ka gjasa që mbetet njëri 7 zonë prapë në basë qasaj kohë, apo duhet me preparate mbrojtëse? Në periudën e menopauzës duket pacientja që është dikon 50 vjeçare. Në rastet kur femra nuk ka cikël menstrual, atëherë edhe mundësia e mbetjes së shtatzonë është pothuajse zero. Por unë e kisha ndërlidhë në këtë pyetje ndoshta me një problem tjetër i cili do të ishte edukativ për popullatin edhe për edhe kolegët e lëmive të tjera, jo ginekolog, sepse shpesh na vinin me pacientë të tillë, do të thotë paraqitja e sërishme e menstruacioneve pas një viti, dy viti ose më vonë, qofshin ato një ditë apo të vazhdueshme, do të thotë bëhet fjalë për gjakderdhje postmenopauzale që janë shumë të rëndësishme sepse është shenja e parë e kancerit të trupit të mitrës. Do të thotë kudo që ndëgjohet në rrethin familjar prej personave laik apo edhe prej mjekëve të lëmive të tjera se një e njohshme që ka kërkuar ndihmë përmes emailit, telefonit, bisedës se janë paraqitur sërish menstruacionet, duhet patjetër të shkojë tek ginekologu. E ginekologu besoj edhe pse rrallë ka raste, po ka raste fatkeqësisht, ginekologët besoj se janë të vëdijshëm se një gjakderdhje postmenopauzale do të thotë jo shërim ndalje të gjakderës me medikamente, por një histeroskopi dhe një pastrim dhe të të mitrës, ose një që që qëjmë në kiretaj e fraksionuar, ku dhe të konstatuar sa kemi të bujmë me kancer të trupit të mitrës, apo kemi të bujmë me vetëm fazë prekanceroze, fatkisisht mund të them se tash patëm një rast këtë në Kosovë, kur një pacienti para 3 vitesh ishte kiretuar, ma djenë, këtë gjakderë dhe ishte diagnostifikuar një hiperplazi komplekse, dhe thotë tipike me atipi, që është një stadiumi i fundit prekanceroz i kancerit të trupit të mitrës, dhe prapë pacientja ishte trajtuar në njërë konservative, ishte pritur 3 vite, dhe tash natyrisht pacientja është smur nga kanceri i trupit të mitrës, dhe thotë në diagnostifikimi të këtyre smurjeve është me rëndësi puna ekipore, puna e ginekologët, patologët e gjithëve. Po, sigurisht, por jo çdoherë do të thotë mund të jetë një kancer në këto raste, do të thotë kur ka njëherë ndalje të ciklit dhe rikthim pas një kohe. Jo, kurse se, do të thotë ekzistojnë edhe faktorë tjerë, mund të jetë për shembull ciste vezores, mund të jetë ndonjë tumor në vezore ose në organe tjera që prodhon hormone, mund të jetë një marrje hormoneve egzogjene, përshkrimi i hormonëve nga ndonjë mjek tjetër për probleme tjera etj. Do të thotë ka shumë probleme, mirë po është fat i madhë në thojza që kanceri i mitrës manifestohet në stadiumet e hershme me këtë gjakderi dhe mund të them se po ndelidhe me tash me kancerin e qafës e mitrës me papatestin, është tani kanceri ma i shpesht i të këfemrat, për para ka qenë kanceri e qafës e mitrës në sferën e traktit gjenital të femrave, kurse tani është lënë bazdore në thojza kanceri i trupit e mitrës dhe është kanceri më i shpesht i cili e do zbuluat mëse hershme, në fazën e hershme përshka se shakton gjakderdhe dhe e ka prognozën shumë të mirë. Mirë, a e kemi dhe një tjetër telefonues, po ofrojme edhe nga minutat e fundit të kësaj bisede. Mirë mëngjesi. Alo, mirë mëngjesi. Recep nga Prishtina. Recep, sërësh i aktivizu. Ju falem derit. Ju përgëzoj për musafirin. Kësi musafir nga duhen opinionit, në që po e mërë një, po i kontriboni shumë,
Faleminderit. Fatkeqësisht i kemi edhe si persona të ka njerëz të këshyrin me ignorue opinionin shiqusit, ai me ignorancën e vet se din se ku është në kuvend para publikut, nuk përgjigjet apo nuk i prek fare pyetjet shiqusit. Faleminderit. Ju kisha lut një lloj mesazhi, zotri doktor, më këthuj pak të asaj tradicionalës, sidomos për tek femrat e reja, te vajzat, që ti shtyjnë pak ato marrëdhënjet seksuale për ma vonë, të ruajnë dhehtën, të ruajnë rrethin, po edhe ma vonë të ruajnë familjen, të ruajnë rrethin, të kjenë konsiderat, e ta marrë një loj faktorit rëzikut, që kuse që është alkoholi e tjera për kancere, edhe këtenë një farë mënyre, një kulturë, mos t'i këtë përdorëm liberalizimin e marrëdhënieve kundër dhehtës edhe kundër rrethit. Dhe një pyetje shkurt, çka do të thotë kur kemi me pezmatim të qafës mitrës një farë mënyre kronike, se ajo me metë vazhdimisht mos me ushërue, shpesh shkohet me një dozë. Pezmatimi qafës së mitrës, ta të kështu? Po, me qafës së mitrës, me një dozë për shemull të antibiotikve, e nuk e marrin për shemull me mas asaj doze me kontrolue, me kontrolu rezultatet, edhe me vazhdu ma të tje, mos me lonë me një, edhe me metë për shemull me decenje gjithmonë me pezmatim, kur dhjetë taj e fundit është edhe mundet me këtë qenë edhe katastrofike më këthy në kancer. Edhe të për shemull të këto laboratorët shpesh janë jo korekte, nuk e thonë me emrin e vërtet infekcionin, si do mos ato seksuale transmituse, po shpesh me koka, me klej, me anej, diçka jo fort në regull. Ju falemderit. Falemderit. Rëgje, falemderit nga anë juaj. Fëllimisht ishte një porosi, mesaj për vajzat e reja që të marrëdhëniet e pare seksuale ti filloj në mosha më madhore. Falemderit Rëgjepin për komplimentet, është edhi që është shikusi regull dhe në edicionet tjera kër isha mësafir ka për pyetje vazhdimisht. Gjësësi, unë javë të drejt, ka të drejt dhe të tëtë ne dhe të mënyrë masovike në formë pushat, ashtë fillojmë të propagojmë një ide të ti, dhe të tëtë edukimi seksual nuk në kuptën liberalizim seksual, por në kuptën edukim të drejt prej rrethit familjar, prej traditës së familjës son e mëtutje, që femrat edhe po ashtu dhe të rinjë që të edukohen për probleme seksuale, për gjitha ato edhe të fillojnë me një jetë të tilë në moshën e pjekur, dhe atyre kur vetë din të vlerësojnë problemet e ndryshme, dhe gjithsesi konflikte dhe për metodat kontraceptive, shumë e rëndësi që e dimë se diku në vite gjardhejta, kur ka bërë në thojza bomë dhe të industria e kontraceptive oral në tëtë botën, kemi pas një mështemi, një liberalizim të tilë mështemi, në thojza një shfrenim seksual të gjeneratave hipi, kur natyrisht edhe smundit e ndryshme infektive duke përshirë e cim kanë marë hovë më të madhë, prandaj edukimi familjar dhe shëqëror duke ju përmbajtu natyrisht në traditave tona shekullore këtu në të poplit tonë shqiptarë, ka një nësi të jetë të madhe, kurse se për këtë pyetje së dytë, unë nuk dashta me heret të futem në detale, por një prej, përpos fajtorit kryesor virusit HPV për kancer të qafës së mitrë, kemi edhe kofaktore tjera, apo faktore tjera që e ndimojnë këti virusit që të atakoj qelizat normale, si që janë e përmene me heret herpes virusit, pastaj infekcionit ndryshme, që natyrisht në popull shprejen me fjallin pezmatimi qafës së mitrës, por këj pezmatim nuk duhet të keshkuptohet nga mjek të ndryshme për të trajtuar vazhdimisht pacientin me antibiotik, për shak se vjen deri tek qërgullimi i florës të vaginës, dhe të unë jem kundërshtar i repti dhënjës e medikamenteve vetëm në bazë të ankesas e pacienteve për para se të bëhet një strisho në bakteri, për para se të konstatuhet se për cilën bakteri kemi të bëjmë fjallë, e pas taj të ipet terapia që thëjmë në gjërëm një gecil dhe të target terapia adekvate në bas të antibiogramit, e pas taj është shumë e rëndësi që pas terapis me antibiogram të vazhdojt me terapi një avore me preparatet që da të përmbojnë laktobacillus, që është një bacill normal, i cili normalizon floren
e vaginës. Ne jemi dëshmitarë se çdo trajtim me antibiotik për probleme të tjera, çdo probleme të syrit, të veshit apo të smundjeve të tjera të femrat shoqërohet në shumë raste me të quhen flor albus ose me menstruacione të bardha, do thotë kemi çrregullim të florës vaginale, prandaj pacientët kanë nevojë të marrin këtë preparat për të normalizuar florën. E natyrisht kur kemi të bëjmë me infeksione serioze, cilat mund të ndikojnë edhe në që femrat të në fertilitetin e femrës, atëherë gjithsesi edhe pas terapisë dhe normalizimit prapë do të ishte mirë që në kontrollën dashme të bëhet sërish të shqyot se ashtë kryer shërimi i plot, sepse ky infekcion në mënyrë indirekte ndikon edhe në paraqitjen e kancerit të qafës së mitrës. Po, nëse është edhe një telefonues i fundit për sot do ta inkuadrojmë. Alo? Apo, jo, do ta përfundojmë këtë me telefonatat. Mirë, doktor, për fund, atëherë këshillat e juaja, do të të folet për moshat më të reja, për vajzat, që këtu përfshihen edhe disa këshilla që duhet t'i dinë edhe gjinia mashkullore natyrisht. Po për femrat në mosh, për femrat sidomos në kohën e menopauzës, do thotë disa nga problemet i treguat, por a ekzistojnë dhe problemet të tjera të cilat paraqiten si pasoj e mos informimit të drejta po edukimit shëndetësor të gruas? Gjithsesi, unë kur kam filluar për herë të parë aktivitetin këtu në Kosovë, do thotë jemi befasuar me formën që ose si themi me distancën e mjekëve ndaj preparateve hormonale, dhe të femrat cilat ka kaluar në klimaks, në menopauzë dhe kam probleme të theksuar, si që janë për shama djersitja natën, vrulli, nëzitsia, tjera, tjera, cilat nuk mund të kalojnë me metodat më të lehta, me sport, me lëvizje, shëtitje, tjera, tjera, lirisht mund të i drejtuar gjinekologëve të kërkojnë edhe preparate hormonale për t'i kaluar këto probleme, por natyrisht në menopauzë janë edhe probleme tjera, si që për shembull mungesa e hormoneve seksuale femërore, estrogen dhe progesteron, shkakton edhe rënjet ose zgjidhjet e organeve gjinitale, indi, lidhor, bëhet më i dobët, mund të vjenë edhe tek inkontinenca, do të thotë mos mundësia e mbajtjes urinës, etj. Janë disa probleme të cilat paraqiten në këtë moshë dhe duhet të trajtohen bashkësisht nga shkalla e patologjisë. Po, dhe këshilla juaj për fund për të gjitha femrat për edukimin shëndetësor në aspektin gjinekologjik, cila do të ishte? Këshilla ime e fundit ndoshta do të ishte, nëse më lejohet, me dy fjali të bëjmë një rezume të shkurtë, do të thotë gjinekologu është një partner, një mjek shumë i rëndësishëm për femrën që nga mosha e re deri tek moshat më të vështira, dhe femra duhet të mos hezitoj dhe të shkoj në vizitë ginekologjike së paku njëherë në vit, e në rast të patologjisë edhe më shpesh, e sidomos një këshill për femrat e reja, dhe të të mos hezitojnë të bisedojnë probleme të tyre me nënat e tyra, e po ashtu edhe për moshat e mesme, për femrat tani fatmirësisht të moshës e mesme, dhe të shumicën e rastër janë të edukura, kemi shumicën me edukim të lartë, që të mos lejon anësh edhe nënat e tyre të moshës më të vështirë, cilat e dim se më herët për shkak të problemeve sociale etj. Nuk nga vendet rurale nuk janë paraqitur me kohë të mjekut që ti inkurajojnë dhe ti dërgojnë pacientët me probleme gjinekologjike tek gjinekologu. Doktor, faleminderit shumë për prezencën e juaj në emisionin tonë. Faleminderit, ishte kënaqësi. Gjithashtu.